Hello. Hello, hello. Lady Gaga. Qkemi, unë jam Ingrid, vinë nga Shkodra, do këndoj Location Kellet. Suksese. Faleminderit shumë. Let's focus on communicating, cause I just need the time and place to come through, place to come through. Send me your location, let's ride the vibration. I don't need nothing else but you. At times I wonder why I fool with you, but this is new to me, this is new to you. Initially, I didn't wanna fall for you, gather my attention, it was all for you. So don't take advantage, don't leave my heart damaged. You understand that things go a little bit better when you plan it. Whoa. So won't you send me your location, let's focus on communicating, cause I just need the time and place to come through, place to come through. Send me your location, let's ride the vibration. I don't need nothing else but you. Thank you, faleminderit. Ingrid, më fali se u futa atyre. A mojmë të kryti shka? Pa tjetër. A janë gjithë konkurentët kështu apo? Sa duket me sa duket po. A që e ikim neve sa? Po që e kështu në amurin që amë. Ti e një loj shëmbulli tipik që përfshin stil, kontrol në stil, jo manjera, edhe kur do t'i bësh i ke ashtë përgdhelura, ashtë bukura, dhe konfidencë në të njëjtën kohë, dhe ambicje në skenë që çfarë do të ndodhi e vazhdon, nuk e ndërpret, gjë që i shkon një artisti, kështu që sot ke një po për këtë arsye dhe për faktin që ke një frym perëndimore. Okay. Dhe X-Factorit i duhet pikërisht kjo gjë. Faleminderit shumë. Një po të madhe. Shumë me një zemër. Faleminderit shumë. Mari. Ingrid, po e rëmbeje, vërtet po e rëmbeje. Dhe shumë të uroj sukseset më të ishme, bravo, ke një po. Faleminderit. Ingridi i gëzosh të katra fond, mirë se erdhe! Faleminderit.